Përshëndetje dhe mirë se u rikthyet në një tjetër video të kanalit tim. Ju jeni të rinj mirë se unë qëhem Danja, ju ndodheni tek Danja's Channel. Dhe kush është i ri, mos harroni të bëni subscribe dhe të shikoni video akoma më të bukura, edhe shikoni edhe videot e vjetra se do jam e sigurt që do kënaqeni. Me të thënë kam, ha, nga ndjekësit e tjerë. Atëherë, unë mendova se pushimet kishin mbaruar, por jo. Neve kemi ardhur një fundjavë këtu në Qytet Kokori. Kemi ardhur këtu dy herë të tjera, një në 2016-ën përpara se unë të filloj universitetin, vitin e parë, edhe një herë tjetër në 2019-ën. Dhe të dyja herët që unë kam ardhur, kam bërë provë gërshetë. Vetëm se herën e fundit të 2019-ën i kam bërë tek i njëti person që i bëra dhe sot. Edhe ku më pa, më përshëndeti, e më tha, ishte motra me mami, me babi, dhe para ta kohë, shti si ishe, më tha mua, kështë e marrë mami. Dhe, jas, i bëra flokët. Tani unë doja ta filmoja gjithë procesin, ma dhe nisa ta filmoja, po më tha që nuk donte që të dilte në YouTube, nuk e dinë që ose të gjojmë se frinë shumë erë, më tha që nuk donte të dilte në YouTube dhe e ndërpreva, po kam filmuar vetëm 2-3 momente të vogla, që që po ja o vendos ato, edhe pastaj vazhdojmë me pjesën tjetër të ditës. Sot është e premte. Ne kemi ardhur arritëm nga ora 12, po këtu, në Pekokori. Dhe po presim të vinë dhe personat të tjerë. Tani juve me shumë mundësi nga thamë nejli keni kuptuar se kush do vinë. Dhe po ja u them, po vinë prindrit e Elios dhe Margaritës, Rominës edhe Aleksandrës, që unë me sa duket tek video e Dasmus nuk e kisha përmendur. Do vi do me thënë Elioja, Romina, Aleksandra dhe mami babi i tyre. Margaritën nuk e kemi, se patrisht është në punë dhe të shtunë në Tiranë. Kështu që, yeah, ata do nisen pak më vonë edhe besoj nga darka do arrinë. Atëherë, me që neve tani do futemi në dhomë, po ju tregoj pak se çfarë ka këtu rreth rrotull, para se të futemi që t'ju bëjmë një room tour. Edhe pastaj t'ju tregoj edhe se çfarë do ndodh më vonë që do dalim. Këtu është shëtitorja. Dhe këtu është hoteli ai atje. Dhe këtu është një bar i vogël poshtë hotelit. Dhe këtej pastaj janë shezlonet edhe dëti që i kemi shumë afër. Atër, këtu janë shkallët edhe të ngjitemi lartë. Qesi në Alexa, e ke ti? No. Okej, më duke të e kam vun. Ngjitemi, neve kur kemi qënë në 2019, kemi patur dhomën 6, që është kjo dhoma këtu. Alexia me mamin insistojnë që ne kemi patur edhe 7, ne kemi ndryshuar, po unë se mamin të fare, pastaj u kujtova që kishim qenë edhe të 7. Pastaj kaluam në 6. Okej, e mora vesh, e kujtova thash. Tani, të futemi të tregoj pak dhomën. Të shkojmë në ca këmbët që i kemi me rrarë. Do t'i lajmë pastaj, po. O, sa e dalë gishti noçkën. Mirë, futemi dhe kemi banjën këtu në të majtë. Hello! Hi! Dhe le të tregojmë edhe këtu. Ja që ka. Lava mani. Edhe këtu është kjo kabina. Pastaj përbalë me banjën. Është kjo kuzhinka e voçke. Se është me, do më thënë, të gatuash vetë. Këtu paguan vetë më dhomë. Nuk është se kemi all inclusive si herët e tjera. Pastaj, se iku Alexia më braktisi. Kemi dhomën me krevatin dopjo, që ka edhe balkonin aty. Kemi edhe hapsirën me një krevat tre çerekësh që do flehun me Alexin. Edhe balkoni që vazhdon këtej. Dhe pasaj pjesa këtej është hapsira ku parkojnë makinat. Kemi edhe një pasqyrkë të bukur. Jas.
tani të vishemi, të bëhemi gati. Oh, flokshka dhe pokra. Të, që të bëhem? Do karikojmë telefonat, se i pushkatuam baterit, edhe pasaj të dalim. Ndërko, familia Dajko janë nisur më në fund. Ty me dhe nga dhoma tjetër, se jam ndryshe. Kjo është toaleti, është pak i madh, më i madh sa i që kemi ne. Ja edhe kabinë e dushit. Pastaj kalojmë tek ambienti tjetër që janë dhomat e gjumit. Ambienti si korridor, kam vendosur dy krevate njëri mbi tjetrin, po ka edhe një krevat tjetër që triqet këtu, edhe bëhet për 3 persona. Kuzhina këtu. Dhe pastaj kalojmë tek hapësira tjetër që është një dhomë me krevat dopjo. Ka kondicionerin, ka edhe atë televizorin, ka edhe këtë mobilin këtu me këtë pasqyrkën. Edhe këtu të vendosur disa gjerka të vockla. Dhe jashtë pastaj balkoni. Dhe këtej jemi ne komshinë të. Da. Da. Kukud. Kukud. Ja kështu. Ndërkohë unë jam në një trajnim me Ermal Mamajin. Falas që u mundëson nga Edwina. Edwina të përshëndes nga Ed Architecture në Instagram. Edhe për para se të dalim do rritë ndjek çfarë do thotë Ermali këtu live. Ne pasaj do dal. Ose me që në Shqip e thash do t'i kërëj mundësin t'i kujt nga juve që të flasi me mua. Me mua. Pikë së pari njërë të bëj një parantez. Nga të mova dy putra që kisha këtu tani, se po më streson mjetën, ishin për të pastruar, edhe nuk më rinin duar të rehat, kështu që i shtrydha. Përveç kësaj, mos e shikoni këta, ignorojeni këta. T'ju bëj një outfit of the day check, pri të vendos kamerën. Atëherë, outfit of the day, bizhamet, pantallonat të shkurtra, shapkat me gisht, edhe këtë, që nga pikon këtu? Edhe këtë bluzën që janë për gjumë. Dhe ne qëfar do bëjmë tani? Do dalim që të marim pizza! Alexia, shiko si është bërë ndërko. Është lyrë, është pispilosur. Bëj edhe ti outfit of the day check. Që e këto? Ha, fol. A, bluzë. Është kanatjere. Fanny pack. Pantallon këtë shkurtra. Kjo fanel, jacket, qarqoni. Edhe. Konvejshta. Tani duhet ta mbyll kamerën se po dëgjosh muzikë dhe mos më fut ndonjë copyright. Edhe do shihemi atje për të vënë për pizza. E bukura këtu është që unë kam dalë me pijame edhe nuk e di njëri që kam dalë me pijame edhe unë mund të dalë shumë lirëshëm me pijame e se vrejt me di njëri të të shikoj shtrembër apo të të shikoj kuvete ti pa lyër apo pa taka edhe pa fustane e funde më thetë tash. Këtu është një rrugë tjetër këtej këtu po ka qënë hoteli që kemi ardhur në fillim fare në 2016 dhe i vinim hanim këtu suflaqe edhe gjetëm edhe një shqiptar që punonte në çdo vend që do vëmë neve do gjejmë shqiptar po është e sigurt dhe pjesa tjetër pastaj këtej është rruga që ka dyqane. Oh, që kam pyllur kjo prisat ishte hapur është si punë jogurterisë që kemi në Tiranë ku mirakulloren vetë po që nga e mbyllur. Edhe këtu do porositim pizzat. Okej, bëm porosinë dhe tani po dalim një xhiro këtej vërdall, që të marrim edhe ndonjë gjë tjetër për mëngjes. Edhe për 20 minuta bëhem gati ato që porositëm. Që nga i qik prejsë këtë të them të drejtën, edhe kam pak ftoqë, si gjithmonë unë. Po, ha, se në plajë jemi, po në madhe fort. Shiko qa gjitha!
Do me thënë gjitha, mi tregoj Alexia. Do marim do një, kush ishte me mirë, Alexia? Alexa, kush është me mirë? Me mirë, a? I don't know. Strawberry apo bubblegum? A, bubblegum nuk e provuar. Së ke provuar? Jo. Meri një. Kam provuar. Pas ka edhe Starbucks. Do të marim si kohë. Marim edhe një, jo, se do në alim pa gjumë ato pasaj. Apo të marim për nesër, do marim për nesër, yes. Gjeta dhe nga këto. Një shumë të mira. Do marrë edhe si kjo që ti ham kur mos kemi qartë ham në date. Nga që nuk erdha në plazh këtë vit me mamin, me babin, me Alexin, edhe këta erdhën këtu në Petkokori, mua më ngelin çik me rat. Edhe pse dy herë që kemi qenë, nuk kemi qenë me hotel si që jemi mësuar të shkojmë shkollë inkluziv me mëngjes dhe këta të gjitha. Këtu gatuanim vetë deri diku mëngjesin, domethënë. Edhe drekën, darkën, e po çfarë përgatisnim? Mëngjesin, edhe drekën e darkën pastaj i hanim për restorante, duhet të vini vërdall, të gjenim që unë kam shumë mortje. Po këtu më pëlqen shumë. Këtu doja të dinë domethënë, edhe pse nuk i kishim të gjitha gati, edhe duhet të vërtiteshim pak që të gjenim ku të hanim. Prapë është vendi që më ka pëlqyer jashtëzakonisht shumë. Edhe kur nuk erdha, kur erdhën këta, më ngelin që kështu si, do doja edhe unë të vi atje, dhe kam shumë qef për Kohorin. Edhe ja u realizua, erdhëm edhe pse për dy net, për një fundja, po jam shumë e kënaqur edhe me kaq. Thjesht sa ndjeva një çik erë Greqie. Tani të marrim picat edhe t'ikim ti jam se smaj, po edhe po m'hajt. S'më thatë një çik për këto flokët, ju pëlqyen, si pëlqyen, që mendimi keni. E di kush është me që ditë me akoma që këtu dëgjon ose Shqip, ose gjuhë të huaja, dhe shumë rrallë dëgjon të klasin njerëzit greqisht, se janë të gjithë të huaj, turist. Edhe pjesa me madhe që punoj... pjesa me madhe që punoj në për këto tavernat janë shqiptarë. Hello everyone! No. Yeah. Focus, focus. Okay, ne morëm, çfarë morëm për të ngrënë gjëra për mëngjes. I morëm pizza, që sa bukur na i solë në qese, që të mos na digjen duar. Dhe, na i bëri respektin ajo, ta mam, na i nxori atje ku ishim ulur që po prisnim. Unë prisa të futesh atje që mos mundoni. Ajo doli, si zonjë, urdhëro, ju bëfshin mirë, vazhdim të këndshëm. Gjithashtu i thashun edhe tash tikim tamë. Po, dhe po thoja, tani po ikim në dhomë. Kaq. Bye! Alexia Porositi? Arabiata. Pena Arabiata. Një speciale morëm për prindrit. Edhe, unë mora një greka që duket shumë e mirë. Edhe shumë e ndryshme. Tani, të vendos sa gjërat në vend, në frigorifer edhe në dollape që blem, edhe po ju bëj edhe një mini market haul. Atëherë, frigoriferin dikush e pas ka lënë hapur. Mori mami kos lope. Mora un kos biskota. Mori mami qumësht lope. Mora un këtë që ju tregova. Ka marrë mami një vitam. Mora një cappuccino ice coffee që do e pi nesër. Mora këtë chupa chupsin me bubblegum. Ta provoj një si është. Pas ka marrë Alexia biskolata. Vez. Edhe ditë fundit. Jo, si janë ditë fundit. Kapris. Kapriqe. Nuk e di si thuen këto. Kapriqe. Kështu i thuen neve. Edhe ka marrë mami Kellogg's, Coco Pops, edhe... Coca-Cola të piteta. Morëm edhe Coca-Cola që e kulufita unë e piva të gjitën. Qa kemi marrë tjetër? Unë ka marrë amit me pipë. Hej! Po jo morë të jo kërës. A, ja, ja. E do. Morëm edhe një morë të unë. Për nesër në mëngjes, se unë nuk e përdor me qumështin tani nga që më frynë. Edhe që amurëm tjetër, amurëm të domatka këtu të vogla. Janë si ti pomodorini, për janë më të mëndo se pomodorini. Edhe tre nektarina.
Dhe këto ishin të gjitha gjërat që ne morëm te supermarketi. Tani, siç ju thash, jemi në pritje të grupi shurupit. Po mendoj që do takohemi nesër prap bashk, se edhe ata do jenë të lodhur, nuk do keni më tani që të dalin me të fëmijët në kanal. Kështu që bashk natën e mirë dhe do të shihemi për një sekond. The next day. Mirëmëngjesi. Sa është ora? Është ora 9. 9. Është ora 9 pak. Edhe hajde. Shiko kush ka ardhur, o zot, o zot, o zot. Ka ardhur Elioja. Përshëndetje. Përshëndetje. Elioja arriti dje nga ora 12. U la dhe rrugës. Po, në fita. Fite? Nga 2 orë rrugës. Pasë ndalovë mirë atje, në Everest. Shiko këtej kur flejtë. Këtë të qërë të thejmë më falë verë. Ka emocione, djore më ka emocione. Mirë, ku do vejmë të ashtu a ju ndjekës vetëm i ku do vejmë? Tani do ikim në dysha. Qa do blejmë? Nuk e ti qa do blejmë. Do blejmë amita se do amin gjesë. Do amin gjesë edhe do pinë. Edhe duhet edhe në një amitë në një gja. E qikojmë qa ka e në një gjithë jetër. Mirë. Mirë. Je i lumë tërti që erdhe? Je i gëzuar? Po. Që do bësh plajë? Ha? Mhm. Tash po shkojmë në. Në fakt kam, po bën 4 vite që s'kam vetë në plazh, po. Oh. Mhm. Keni patur shumë punë. Po, në Greqi kam 5 vjet. 5 vjet kam. 5 vjet. 5 vjet, po. Nga që si vizë edhe së mund e bitë vini, nga që kishë që verë ndasën edhe nuk është këpon. Marvesh, taj. Nga që verë në përgatiti. Ok, tash i përpara se të vëmë në supermarketi, do ulemi të shikojmë çik datin, t'ia tregojmë edhe ndjekësve datin. Mhm. Sa i bukur është. Ku ti dhe mua? Jo. Ti tregojmë pak datin. Është shumë, po shumë, po shumë i qetë. Babi ka zaptuar edhe to shezlonet, ka hedhur aty 1 2 3 4. 4? Po. Ka hedhur 4 peshira sipër që i ka rezervuar për ne. Sa i pastër që janë. Ja, opa, të zbresim, shikojni pak të amitetit. Ha, mos t'i ashtë? Ingrotu. Do kënaqemi? Ingrotu, ingrotu qenë. Edhe shikoni sta i pastër, qelibar, qelibar, qelibar. Ka ndalë njerës lajnë që në pikë mëgjesit. Sa të tjere bëjnë stërvitje. E këshu. Deri ati, lejo e të në tokë. Deri ati, ku janë ato të verdat. Erdhëm në dhomë neve tashi, i morë mamitat. Kemi edhe Sandrën që nuk ka dalë, po delë prerë të parë Aleksandra. Kështë është Aleksandra? Më tratime. E Sata? E dyta. E dyta. Elio, është një pyetje kishim ne me Sandrën. E mban me të kur ishim e kaluar bashkë në plazh? Po. Ku kemi qenë? Në Greqi më duket apo jo? Kemi qenë në një plazh në bashkë. Po, më duket. Po, kemi qenë. Hë? Po, më duket. E më mendoj u mirë. Nuk e di. Më duket se kemi qenë. Kemi qenë. Po kemi qenë në Orikun, edhe ti ke qenë në barkun e mamit. Po, edhe s'kishtë nga të mbajem. Mamë përve si ku kemi qenë në nërtiti. Nuk kemi qenë asë një vjetër bashkë në plash, e në fundi që kemi qenë bashkë të dyja familje në plash, ka qenë 2013. Që Elia ka qenë në barkun e mamit. Edhe se mba në mamë. Eja tani, prerë të parë, jemi bashkë. Për mëngjes, që a kemi për mëngjes, kemi këto që ju mora, që ju të regova dje, toja toja. Këtu që a ka këtu? Pas ka biskota, biskota. Ka cornflakes, bukë, domate, qumësh, djath, kastravec, vez. Ku janë domatet? Domate? Ja, ku është domatja, po. Edhe amita që blem, një amita moshën këtu, edhe një amita me qare zjodh jeljeja? A, mix. Mëngjesi bukur, mëngjesi mbretërish. Gati për në dëtë.
unë duhet kisha marrë edhe një parë roba banje të tjera, por mora vetëm këto, se tham vetëm kund jam dorim, po dorim edhe një ditë më shumë. Ja, ha, ha. Elio. Ha, yre në dhe të provove? Provove. Si ishte, ja ktheu këtej? Mirë ishte. Mirë ishte, po brej qka si ke lagur? Jo, qik një kam lagur. Në qik aty. Qare ka atë në dorë? Jo, në gjenalitë. Do vejmë të frymat të tjetërën? E madhe, e bukur. Të tha në fillim. Ja, ktheu këtej. Ktheu këtej, u mbulua fare. Veren ndryshe, veren ndryshe, shikojmë edhe lulet. Opa. Ah! Opa. Shumë e bukur. Edhe na i fryu falas, shi sa të mirë që janë. A Elio? Shikoni deri ku ka arritur uji. I kanë nxjerr, ja, shi si vjen. Avash, avash, fillojnë edhe rishkasin këto, shëzdonet. Paleksia thot është mirë nga që mund të rishë edhe ti mbashkem ka të këshu brenda në ujë. Opa! Rahat, e? Pasha... E? Lage, lage Elion, lage Elion. Lage Elion. Lage Elion. Da se kesh me mi. Ka marr pushë këtë Elion, ja. Lage, lage. Lage. Lage, akurizim! Stopë! Ejku. Mas! Lag moj, se është ptopë. Elio, qa po bërna ty ma? Po mbulojt me rrër. Wow! Wow! Qa janë që të dalgë? Êshtë ora 2:10, e 9 minuta për qënë korekt. Edhe u bëm gati tanis, do vim të ham drekën. Si ke mo Elio? Ajde këtu. Ajde këtu. Thua ju tash i përgjigjën djekësve pyetjen që të bëra unë. Jo. Ema? Kënga motra do më shumë i thash. Jo. Të treja tha, po e di që kënjeu. Të treja, të treja. E, po si, po si. Të treja. Ka do më shumë, një e do në qik më shumë. Të treja, të treja. E sigur? Aha, shumë i sigur. Përgjigja jo të përfundimtar. 1.100. 1.100. Emi, ku do vëjmë tash i? Qa do vëjmë ta ama? Lokal, do marim gjiro... Pizza, do vem për pizza. Tani do shkojmë të ham pizza. Patsin! Hello, për sëri. Atëherë, ne pasi hangrëm drekën, shkuam në plajsh, dhe unë ja puto një gjumi, po qa gjumi, dhe më duke se më ka zërmë shumë djeli, duke me skuqur. Edhe pasaj u zjova, sepse frynte njëre ftot, që u thava. Dhe normalisht, njëri u previtosu këtu. Kishte ftot. Unë grita, erda në dhomë, bëra një dush, dhe tani pori në Instagram. Se s'kam që bëj. Ndërko, provova të pijen qupa qups. Sajmi. Në qofë se jeni në Greqi, edhe nuk e keni provuar akoma, edhe i gjeni, ju them, mereni, provojeni, se është shumë e shishme. Nuk isha provuar ndonjëherë, edhe ishte shumë e mirë. Më duket se ja kaloi Coca-Cola-s nga shija, sa mirë ishte.
Vetëm që nuk ka në Shqipëri se do isha fiksuar edhe vetëm atë do konsumoja. Edhe një çak e marrë? Romina! Ma kjo më ka mbruar, në vend të tosë se ma ka bërë hot dog. Qa, jo, jo, së është qëhet hot dog aji, qërë qëhet? Ema? Nuk e. Thuaje, thuaje. Nuk po e thua. Nuk po e thua? Jo. Ema si ta tha Danja? Danja, tha. Jo, nuk po e thua. Erdi që parë, në fakt, ndodhi kështu situata. Hajde këtu, hajde. Ndodhi që ishte që parë në date dhe i haj buk edhe vajti me tjatin që mori për të ngrënë. Dhe kur erdi, tha qarë, i pyetëm në që ke marë, tha ka marë hot dog. Dhe shumë, a, pas ke marë chain six, i dhe asë kështu, hot dog. Edhe kur erdi, që erdi tani në dom, erdi me një qeskë, po e tunë të këtë qeskën që e shikoni që ka këtu në dorë, ja. Ta. Qeskë të letrës. Edhe yri brenda. Edhe unë hapa derën e pashë erdi, i thash, që ke mama, prap ke ma qenë seksi, Sandra. U shkrisë që... Sandra, më vdesi që shmi këtu, po nuk do të dalë. Nuk do të dalë. U shenë të dja motrat. E me mise pe plajë jemi të tërë. Unë dje dola nga paralia, dola me këshu. Me këto, bishamit. E faj e kam gjithuar. E pa kam gjithuar e fërbinit. Qa është bërë? E pas ka bërë tostë. Tostë. Fërbin dhe e pas ka këshu. Na i ku prap. Na i ku prap qenë ka tostë, nuk qenë ka qenë seksi. U shkrinë këto. Zduan, pre zduan që ti marë. Të bëftë mire. Mire. Gjak e muskuj. Ha? Do thosh që tjetër? Po të nëse mu. Ha? Se të nëse. O që ake mi që se. Ore, dale të të pyes një qik dale, pritje këtu. Apo do t'y është brenda, do t'y është brenda? Dhe brenda. Hajde, dhe brenda. Dhe ke jemi një qik rëmuj, po s'ka gje. Do të pyes ta. Motrën e madhe, ku e ke? Në buri. Ku? Në buri. Në buri? Ku, ku, edhe një në buri? Aha, në buri. Si e thua mo? Burri. Burri? Po pse i thua burri? Nga që ashtu është burë, është djallë. Qa është? Djallë i vështit. Po ta thash me rë, është gjysën cup gjysën. Po të thuash burë me rë, thotë se Elio, është gjysëm? Cupë gjysëm djallë. Gjysëm cupë gjysëm djallë. Po ta thuash burë me dy rë, do me thërë, me dy rë, që bëjnë rë të fortë, është burë ta mamë. Dë gjoni sot Elio, ja? Gjoni ju meshqe. Dhe oni burra, jo burra. Ha? Në pasaj e thonë burë nesha. Burë nesha. Ashtu, ha? Ja marim femrat pasaj. Burë rinë. Bravo. Pasaj e thonë grua. Grua. Qek shu, bre, qek shu. Mafioz, je mafioz. Edhe i ullu ta shiha të mam. Outfit of the night, check! Kam veshur një, që gjithë kjo, korse, një palë gjinse të shkurtra, edhe këto sandalkat, që i kam shumë qef, edhe pse më vrasin këtu, më vret kjo plastikja, prapë janë shumë të bukura. Dhe do e t'i thoja, shikoni ndojnë gjë juve këtu, shikoni, shikoni që bëhet këtej. Dzita, dzita. Blejmë në supermarket, këtë fragrance body mist thot, dale se s'po fokusohet. Okej, okay. Është spray për trupin me dzidza edhe me aromë super, super, super shumë të mirë. Dhe shikoni. Kju tregoj tani edhe se si janë veshur çupka. Sancho, jepi, që ke veshur? Ka veshur një fustan të kuq, edhe këto sa të bukur e ka këtë i ka shumë të... Me platformë të larta, po që ndihen shumë të rrallshme me shumë mundësi. Yes. Next. Next. Mina. Ka veshur një fustan të bardhë edhe si quhet? Eçka. E di, a e di që ta thoj ashtu. Flocka të thotë bukur, a si i drodhe flocka të ka? I kam ti besme, nuk i drodhe. Vërtet me? Ua, po ti që pas ke qenë me? Ktheu, ktheu një qik, ktheu një qik. Aaaa, kurizit pas ka zëndi edhe ty. Këtu ti, këtu, qa ke veshur ti? Ajde.
një bluzë, një farë pantallona. Edhe zbathur. Edhe çfarë? Edhe çfarë? Edhe një farë. Këtu kemi një bar ngjitur dhe sot që nga shumë chill. Pas ka dhe muzikë të qetë, as mëzë të lartë asja, po ndoshta s'ka vajtur ora. Mbas e vim këtu për të pirë ndonjë gjë ose për të marrë shisha. Alexia gjithmonë ka patur pasiguri të flasë greqisht, njësoj si dhe unë, po unë pak të ne marrë iniciativën. Edhe tani për herë të parë vajti vetë që ti thot asaj tetës që të thyej një eurë, ta bëj 2.50 lepta që të marrë nga ato shumë. E beri, hajde. Shkojmë tash çfarë do kap gjatë apo jo. Erdhëm tani këtu te pjesa e molit, edhe këtu ka reklama në një farë mënyre, bileta për të bërë udhëtime me anijen. Ku kemi qenë 2019, kam bërë këtë foto unë, edhe e bëra prap remake. Dhe falaftësive të mia dhe të Alexis, shikoni pak. Jam e na të më profesionë të që të fix. Interesante. Erda me erda, erda. Erda. Tatullat. Dhe ikim. Slej! Tu vejlo? Tu vejlo? Sto budala që është. You're so budala. Qupa? Kreur. Ku do vejmë tani? Kreur. Ku do vejmë? Kreur. Do vejmë për të krehur. Në Purisht. Për të ngrenë, kjo është gjuhën lavdarakshe, thonë qupa. Për të ngrenë, thuhet për të krehur. Do me thënë kreh është ha. Ha? Mirë thash? Yes. Tani do vejmë për të krehur. Po për të pirë ka? Jo, nuk e di. Ka. Qarë ishin ato fjallet e tira që më mësuat? Krejshdë! Krejshdë i thonë femrave, që unë e përdojë këshu si e qmendur. E qmendur si ishte fjallet e qmendur? Spazë! Si ishte? Si ishte? Sparzë! Sparzë! E me për një rranë që ti se ve. E qmendur. Krejshdën që i përdojë unë dhe me thënë që është femër, kurse sparzë është e qmendur. Do i mësojmë edhe fjallë të tjera purisht gjatë këti vlogu. Mirë, që do të shonë një lavë tjetër? Si i thonë djenëve? Mirë, bibzaj dhe qipuj. Këshu mërë? Bibzat janë femra? Qupat? Loca. Kurse qipu është mashkulli. Interesante kjo gjua purishte. Ta shi dovem të shpenzojmë ka terme. Dovem të shpenzojmë terme. Për të krehur, edhe kaq. Terme ja lekët, beso e kuptuat. Gjetëm, pritëm dhe isa ungritën disa, edhe erdhëm e prapë ullëm neve, se këtu ku jemi ullur është plotë. E, ndora unë atë ditë për erdhëm të jo. Gjetën e parë, dje, ose më duke të kur kanë kaluar shumë dhe që. Do prositim suflaqka, gjiro. Do krejmë gjiro. Erdi, shikoj një pak sa e madhe është, qiko, prisit, ja të regoj pak. Na, nuk e mban dot dora ime.
Qupat, Alexia e mori njësoj si unë, kurse Romina me motrat e morën me shishe papule. Ju bev të mire, mbush një zorën tani, se e pasaj do vem do pimë. Mirë me! Erdhëm në shpaj. Ishte shumë lezetshëm. Çupa, çfarë mendimi keni juve? Shumë bukur. Ëh, kënaqët? Na than, edhe aty ku shkuam për të ngrënë sufaqe, edhe aty ku shkuam, edhe këtu në parti që ishim, që sot ishte dita e fundit. Domethënë do fillojnë edhe do i mbyllin. Edhe na u bë qefi që të paktën arritëm të vinim diku përpara se të mbylleshin të gjitha. Kaç, ay natën. Nani erdhëm në dhomë. Edhe, nga me papin po flenë. Ju tërkoj pak edhe takat që flenë. Ishe shumë të rrahshme, shumë të rrahshme. Nuk e prisja edhe pse janë të larta. Edhe, së para i mbaj këto kështu të hapra këto edhe hapra këto. Shumë të bukura. Ishe shumë të bukura. The next day. E di që e ke për gjumin rahat edhe të mirë kur ke këto shenjat këtu. Ço. Ço lopë. Mirëmëngjesi. Nga dita tjetër, dita e diel. Sa më çojmë? Sot mëngjesi mundësohet nga familja Dajko. Më saktë nga Tetalida. Dje e ngrëm këtë mëgjithin nga ne, kurse së do të amandej. Qikojmë që anë ka gatuar të Talida me këto gjyra që në ndodhen, se së do bejmë gjellë që në pikë mëgjithit. Edhe pas taj do dalim, jam shumë e lodur. Dhe më dhe mbarku, nuk e di pse. Dhe e mftor, ka qënë mftot. Dhe mos di një date një. Qo të ikim? Kushe erdi? Nga ishe ti? Majta të kova ato shoqe që i tisha në... Kur erdhe në korik, në gusht? Në gusht. Pëshi. E mi, zdjoja atë lopën. Alexia! Yë! Êshtë ngritur? Joja, në zyrë. Ta njesh me ty? Po. Kujse, të bëjë në zyrë, do t'ja hegjë një. Ajde më këtu, të t'bëjë me këta. Jo. Se? Jo, nuk jam të. Qa nuk je? Oh, sa të bukura, dale. Në makinë.
Po tashi? Po tashi? Nuk jam burrë. Qa nuk je? Nuk jam burrë. E gjoni qa nuk është? Nuk jam burrë. Nuk jam burrë. Po pse s'del me këtu saj? Bukur je, more, me ato zizat që shkëlqen. Ke përmekshu? E për prova djalin. Ndjes, ndjes publike. I kërkoj ndjes Elios. Elios i ta mi e një burrë. Jam burrë. Ti e burrë. Qa është? Burrëneshë. Bravo, burrëneshë duhet jetë. Ajë këtu ajë. Ajë të këtu si dhe në që kurizin. Këte e kurizin, që këmë zitat. Hebrej. Hebrej. Jo që para përri. Shikoni tani deti si është, sa dalgë që ka sot. Tmerë, tmerë, tmerë. Edhe shikojni pak në gjyrën. Deri një farë pike është bojqieli, pas taj fillon i zi fare. Sterë, sterë. Ose uash. Shikoni pak të guackën këtu. Shikoni sa i vockël është. Bebe. Fyn ka shumë erë. Është ka shftot. Sa nuk ma bën zemra që të heq këtë peshiri. Kuric. Erdhëm këtu të ky lokali që ka edhe shezdonet. Fyn ka që erë. Edhe një erë ftot që të shtithem. Nuk mund e madhja unë fillova po kolitem. Duket për të qeshur po. Sot, besoj sot, ju zbesoj po. Jam e sigur që sot nuk do lajmi në dejt. Ose po u qetsua nga darka, besoj, besoj do qetsua nga darka, se zakonisht këshu ndot. Po, po nuk ju qetsua, nuk do vim. Po u qetsua do vim. E, mendoj, më base më vonë, do jim në përdoma të luajmë letra. Se kemi dy ditë që themi do luajmë edhe se kemi zënë me dohme që frynerë dhe kemi asë mosoj me rera. Erdhëm në një vend këtu afër mallit dhe shikoni pak se qarë dalgë që ka. Shikë, gjigande. Ndodhimi këtu. Jemi mbledhur sot në këtu, me Rominën, me Aleksin, edhe me mua. Edhe po luajm letra. Nuk e di ku i kishte mami këto letrat më? Në supermarket. Në supermarket. Në Oronjashi? Po. Edhe po luajm Mulan, kemi nxjerr edhe për të ngrënë në biskota. Biskota edhe gjëra. Po hemo. Cena vononi juve. Biskot. Ë? E po, ne vetë. Hajde këtu ti. Oh, sa të lakë. Bila derën, ajde këtu. Më ti, te dhe kibe. Te dhe kibe. Qëri te ma? Ajde, ajde, se do luajmë. Ajde, që o, Romina, se ta pam gjolin. Ma përme. Ta pash. Sandra, që po përna ty? Kur i ku e letat e Mulanit. Edhe na tha, mos i shikoni. Në shesit në dotë. Mirë jeme, më shikoj unë, le që qarë, unë ty të kam këshu partnere. Po këto? Po këto? Unë e ti që nuk shikoni, do? Po po, e di, e di. Mi e pinshtë të atë. Dashke? Amen. Të besa të dresha një kërë. Amen tjeti! E pas të i sëlim. Qa ke për të thënë, Romina? I dhash në të për i bëmë, letrën e vogël. Unë umba edhe i dhash dyshin letrën më të madhe Romines, Romina më dha në antën edhe më kryoj një... Letrën më të vogël. Bombë. Bombë të bukur. Le të shojmë të ashtë dalt për hajër kjo edhe ishtë Allah e fot në punë. Romina i ka letrën të më dhaja. Outfit of the Drake, këtë crop topin. Gjinset e mbrëmshme edhe sandalkat e bukurat preferuar edhe do edhim edhe ca dzidze cause why not? Kjo bje edhe shumë e të mira. Mi që ke edhu, po edhe të mba shirë. Bravo gala, eh? Nëne.
erdhëm në dhomë tani është ora 5 dhe t'i tregoja një tjetër pije Chupa Chups që mora. Kjo është me luleshtrydhje me luleshtrydhje dhe krem dhe shumë e shishme. Këto Chupa Chupsat po më surprizojnë realisht qashje të veçanta që kanë. Tani do flem. Erdhët me Chupani. Do marim një sy gjumë tani. Edhe pastaj do dalim ditë e fundit sot këtu. Sot su lam fare se deti ishte, si që keni par, plot me dalgë. Me dalgë. Ora 7 me. Mirë. E dolim tani për përgjiron e darkës edhe supozoj që deti të regulohej në darkë. Edhe ti ishte mi qetë, shikoni pak. Fighting a man dating. Pita, zadzic, patate, domate, keçap mustard. Pa qep. Pa qep, pa mish. Qa janë ta? Do më dhene pita? E, ato që thash. Okej. Si miu. O miu. O miu, që do ashtë? Ma të gjithë, e me miu. Po pse o miu? Si me të ka ngrënë me babën, të asë. Filloj të krej kjo, pa për kamerën unë. Erdhën. Erdhën gjirot, së flaqet. Ti pse s'more? S'more në bërë. Ke vëmë bërëckë? Jalla. Shfare lojen. Tani po ikim në dhomë me shumë mundësi të bëjmë gati valigjet për nesër, edhe nesër që është e hënë do nisem një avash-avash për në Shqipëri, për në Korçë. Kaq, varoi edhe kjo eksperiencë bukur 3 ditë sa i bie, e premte, e shtunë, e diel, jes 3 ditore edhe të hënë kthehemi. Elio, tash që ta mbyllim video neve. Më thuajnë që këtu thuaj u dhe ndjekësve. U kënaqe, çfarë bën? U kënaqe po nesër s'o bëjmë. Nesër jo, do bëjmë video nesër, nesër që do kthehemi. Bafshim! Në një që tjetër, ke për t'ju thënë ndjekës vetë mi? E voqat dhe mu vetëm që... Ha? Qërë t'ju thënë? Vetëm që u kënoj që ashtë shumë edhe kam të tamaj të mend për të rritën ti. Kam të tamaj të mend për të rritën e ti. Morët veshjive. Do dalësh prap në video të mija. Ore po, prit njërë se i që mendjen. Ndjekësit e mi, disa nga ndjekësit e mi, kishin bërë komente shumë të bukura për ty. Edhe thoshin që dhe aji djali është mashallah, shumë i mirë, tjetë. Tashi, e, hua tja u keni. Tashi, thua ju në qikë në një gjë ndjekësve, thua ju në një faleminderi ta. Ku ti gjanë që ta qështë? Faleminderi. Për qanë? Për komendet e bukura. Po, shiko këtu dhe shiko këtu, se është munges edukatit, mos i shikosh në së ndjekësit. Ha, thua ju aty. Qarë të dhejmë? Atë që thejë, thua e dhe një? Falemin dhe i ditë shumë dhe gjithë dhe për komente. Aha. Dhe një like, subscribe, komente dhe share. Edhe atë shprejnë që më thejë mua kur të thash dasmën motrës. What you are kidding? What you are kidding? Në përqafoj të gjithë. Ajde, po më përdo mua, dhe më përqafosh apo vari. Faci! Këshu, po e mbyllim atër e video më për sot. Mos harroni si qëta edhe Elio të bëni subscribe, like, share, comment të më diqin e rjetet e mija sociale edhe bashkë të të shihemi në video në radhës. Ju putim dhe ju përqafojmë të gjithë dhe... Bye!